Në fest shkoje prej saj u largua me të. Por bluzën me mbishkrimin dorëzimi nuk është opcion, djali presidentit serb Aleksandar Vučić Danilo se ktheu në shtëpi. Rrugës ai u ndal nga policia e Kosovës para të cilëve e zhveshja atë. Baba i tij pretendoi se të uniformuarit kosovarë ndaluan jo një, por tre herë atë duke ia drejtuar armën. Madje pas kësaj ai deklaroi se kryeministri kosovar Albin Kurti s'është kastrim edhe në takimet me të. Me trimërin nuk u morë, por ministri punëve të brendshme Xhelal Sveçla i dha një epitet presidentit serb për këto deklarata. Ka qenë ministri propagandës në qeverinë Miloševićit, por së është gënjështar kronik, po në e dëshmën për çdo ditë. Djali i tij nuk është ndalë tri herë nga policia Kosovës, është ndalë vetëm një herë. Nga Sveçla nuk u tha, por Vučić deklaroi se djali i tij u apërmendi babain policëve kosovarë. Herën e fundit që e ndaluan Danilon jo shumë larg Podujevës, policia shqiptare kërkoi që ai të heqte me çdo kusht bluzën ku shkruaj dorëzimi nuk është opsion. Danilo nuk u pajtua dhe më pas i drejtuan armët dhe e pyetën emrin e babait. Ai u përgjigj: "Aleksandër, ky është babai im dhe presidenti juaj." Në këtë ndalesë vetura Danilo Vučić u kontrollua nga policia, por Sveçla tha se nuk është gjetur asgjë dyshimt në të. Ka hyrë në merdor, këto patjetër që policia